I duhet bebojsat modelja shqiptare me ecën shumë me ta. Ka qenë modelja një orë Krivina Kpjella e cilë nëftuar së fundi në një emision foli për jetën e saj personale si edhe ndao edhe se si duket partneri ideal për të. Ja që par tha bukuroshe ekranin dër të tjera, duku bazuar të vetja ime më pëlqen shumë pamja jashme, i gjatë bjond. Gjatë si në kam pak problem, she i kjo, mua më pëlqen mirëqenia se sa materializmi, do të më pëlqen të të kishte dikë që ka një farë pozite, gjërat e tjera janë plus, nja shumë faktor që duhet të plëcoj, shtoj bukuroshe ekranin të kësa jo vetëm ka që për ajo thas një pëlqen më shumë djenë të këshi, gjithashtu të regojë dhe një episod që i ka ndodhur të kësa ka qenë në lidi me dikë, kam pasur një lidi me dikë që ka qenë pa punë, me lek nuk e kam bajtur, për e kam dimuar, kjo lidi ka qenë pasi jam bërë njohër, nuk ka zjatur shumë, kush e di pse, ishte shumë i bukur, më ndjekni në halët se më pëlqenë bad boysat, virë, kivina, duke thëni direk se ka trastuar me një djallë të keqë, a i pëlqenë ajo që me ndurit në një lidi dashurie dhe a ka bërë të tila, ja si u përgjigjë, kam bërë që me ndurit, kam marrë avionin pa thënë gjë fare, thjesht më ka gjetur aty, nëse them sa orë fluturim e kuptoni se ku pastaj, edhe për mua kanë bërë që me nduria, njëherë dikush kishtë mbajtur rreth një muaj u campin tim, tha ke vina cila shtoj se momenti kur është bërë e famshëm i ka shkruar edhe shumë personaje VIP, por që nuk dëshiron që të jepi publike, ajo tha gjithashtu se ka marrë disa kërkesa për të rikëpyr në televizion, mirë po ajo po shqyrton mundësit, pasi është ndjerë te për mirë, këto vite që ka qëndruar lajgë ekranin, edhe pse dhe media nuk i ka munguar kur me përtadet, si dhe buja e bërë në përmedia.